Ua ti djalë, hajde shkojmë veri, lej mos u lidh mas Ilirit e Izmirit e Erdenit. Hajde që shkojnë në veri, kryeministër je priju njerëzve. Hajde ti rrezikoj i pari, unë mas te i dyti. Albini, çfarë mendoni për Albinin? Nuk menoj të them drejtën hiç. Pse? Se s'kam asnjë arsye me menu. Bëne 61 Albin, ki me qenë kryetar edhe kravata ku me të nejtë ma mirë, si kryeministër, sherrin ku me ta pa Kosova, kimi kthy Serbinë në Kosovë. Kjo është. Ky menon që Albini të fal, po nuk ta fal dakikin, dhe më thonë. Unë bash hiç problem nuk e kam Listën Serbe. Unë krejt luftën me Albin Kurtin e kam. Me asnjë tjetër. Dhe shpo të regoj. Albin Kurti bashkë me partinë e tij janë kon kundër gjykatës speciale. Kush është e vërtet? Është e vërtet, mos shpif. Kuvendi i Kosovës, apo ata që kanë votuar kundër, kanë bërë dëmën më të madh aktualisht që mund t'ia bëjë dikush shtetit të Kosovës. Gjykata speciale është shumë problematike. Ne e kemi kundërshtuar atë për shkak se ajo është një etnike dhe kundër UÇK-s. Asnjë serb për krime lufte nuk do të mund të gjykohet në gjykatën speciale. Deshten apo nuk deshten, kjo është dekada Albin Kurti, të cilin nuk ka kush e nal më. Mos më rrëzoni edhe një herë se mandej ju faleminderit. Jo, po shkoj. Rrini be, jo, po shkoj. Pa ne shkoni pra, çka Filma mafia, shameron që mafi. Shqipe kom një këshill, mos që shumë televizi. Me trup je vogëril, po me mene në i ri. Ej do lizon këpo.